Sotile, çfarë ju tha kushtetuesja me këtë vendimare? Sot me natyrisht që rëndesa politike e shton edhe më shumë vëmendjen dhe çervikimi bëhet sërish lajm. Unë mendoj që ka një rëndesë politike për vetë faktin sepse edhe një pjesë e opozitës ose më saktë e gjithë opozita nuk është se pati ndonjë kundërshtim, pati një kundërshti në fillim nga Zoti Berisha dhe nga ndjekësit e tij, pastaj gjithçka u qetësua mbas një telefonate që bëri një përfaqësues i Forca, më falni, Fratelli d'Italia, partia e Melonit i bëri Berishës. Pra nuk mendoj që ka një ngarkesë politike, pavarësisht se megjithëse në kushtetuese shkoi nga 30 deputetë të opozitës. Tashi nuk dua t'i hy pasaj analizave më të hollësishme për sa i përket si qysh tek pse. Mendoj që më tepër se sa një ngarkesë brenda vendit, e cila unë e shikoj të kalueshme, do kaloj siç kaloi për afganët, siç kaloi për irakenët, ne tani se dim ku janë ata. I kalueshëm si debat, pra si konsum dite, apo si i kalueshëm si pasoja? Edhe si perceptimi joni, po edhe si pasoja. E vetëm gjë që mbetet të sqarohet është nëse këta 3.000 veta që do rinë në Lezhë do jenë progresiv, do më thënë do bëhen 3.000, 6.000, 9.000, 12.000, 15.000. Jo, këta do t'jenë 3.000 maksimali e një momenti. Në momentin që këta janë 3.000 për momentin dhe ata që dalin, zëvëndsojnë nga ata që hynë, unë nuk mendoj që ka përqendur një problem për vendin tonë, aq që më tepër edhe për Lezhën s'ka përqendur problem. Ndërsa ndarjen kushtetuese, unë e shikoj më tepër si një zgjedhje personale të tyre se sa një rreshtim politik. Nuk e shikoj si rreshtim politik. Mund të ndodhi më vonë, vetë kushtetuesja, vetë këto organe të larta, qoftë edhe gjykata e lartë në Shtetet e Bashkuara, është e formuar në bazë të vullnetit politik të presidentit ose të organeve ligjvendëse amerikane. E njëjta gjë reflektohet edhe këtu te ne. Besoj që kushtetuesja në këtë moment reflekton vullnetin e shumicës. Por mund të ndryshojë me kalimin e kohës, por në rastin konkret unë e shikoj më tepër si një çështje, një bindje të brendshme të gjykatëve, e shikoj edhe si një çështje humanitare. Duhet të fillojmë të mësohemi me emigrantët që vijnë këtu, sepse ne jemi një popull emigrantësh, 50% e jona janë jashtë. Kështu që duhet të mësohemi edhe të presim. Në fillim këta vinë në një regjim policor, por më vonë mund të na vinë edhe për si emigrant ekonomik.